të shpjegohet vetëm një fjalë. Ajo është fëmia. Momenti i parë, kur merë foshnjën në krah, nuk ka ndjenjë më të bukur në jetë. Të bërit prindër për herë të parë, të ndryshon jetën rrënjësisht. Gjithçka fillon nga e para. Prej atij momenti, njeriu fillon të vendos veten gjithmonë në vend të dytë, pasi të pari në çdo gjë e merë fëmia. Momenti i parë, si prind, ndjehet njeri shumë i lumtur edhe shumë një jetë ndryshe. Prej jetës, do me thonë, sa nuk i prind, ndryshon njeri totalisht krejt. Frikë nuk kemi pas, se do me thonë, me fëmijën ne kemi bërë me dëshirë edhe kemi vendosë me kriju familje edhe nuk ka qenë në vështirë as pak. Në të ardhmen frikë ju, po me thonë që një kujdes në ashtë që është ashtë, në ashtë një ngarkis pak ma e madhe, po afrikë jo. Një sfidë tjetër e lezeqme është edhe vendosja e emrit. Kërkon shumë përkushtim e shumë mendime për të vendosur të duhurin e atë që të bën për vete. Fëmijët emrin, do me thonë, djali e Koleon. Ato vllau im ka pas dëshirë me Elon dhe na kemi vendos me Elon ata. Ai vllau është më i madh dhe fëmijët vetë nuk ka dhe ja kemi plotësuar dëshirë. Vajzës Mirsa, vajzës bashkëshortja ka pas dëshirë me Elon ata, mar dhe ja kemi lënë me dëshirë të krejtë. Kujdesin ndaj tyre kërkon shumë përkushtim, net të gjata e pa gjom, duke kërkuar gjithmonë që të arrijet perfektja. Jena mënu maksimalisht, ta që kemi pas mundësi, unë jam kona dhe në punë, po në gjithat edhe në shpe po. Bashkarisht edhe tash, do me thonë, qka kemi bashkarisht e bajnë. Pa tjetër normalisht, normalisht prendë që unë e si bashkërtja, e një hita gjo ka vli për të dëtë. E një ëndër e tyre ka qenë të merrem me muzikë, pasi kjo fatkeqësisht nuk është plotësuar çifti Tahiri, këtë dhunti e kanë fëmijët e tyre. Që të dy merren me instrumente të ndryshme të muzikës, këndim e madje edhe kompozim. Për ta është një ëndër e bërë realitet. Mija janë mjaft talent, do me thonë edhe mësime shkollës, po edhe në lëmin e muzikës. Do me thonë, djali në kemi në instrumentin e pianos, e vajzën në kemi në instrumentin violin. Po të dy edhe në këndim janë, ndjekin shkollën fillore të fikëshon nga këtu në Ferizaj, po një kostisht ndjekin edhe mësimet në shkollën Qezadia, në shkollën e muzikës, do me thonë. Leonin ndika në piano, Mirsa ndika violin, po ashtu edhe në kursin kromatika. Qysh dvegjel, do me thonë mas pari me djallin, e kemi vrej talentin e tina, do me thonë, zakonisht në lodra, se ato kanë qenë, për shemë lodra të muzikë që kanë qenë ma tërhekse për ta, edhe ato e kemi vrejt. Edhe tani me kalimin e kohës, unë jam interesu kom folë me profesor të muzikës, kanë tregu që prej cilës mosh mund me testu edhe prej moshës 7 vjeqare e kemi qonë, do me thonë, test për me registru në shkollë të muzikës. Aty e ka kalu edhe është vrejt që ka shumë talent për me vazhdu këllem. Edhe dishta me cikë se Leoni, do me thonë, është në përveç se instrumentist edhe solist, ka kriju edhe disa kompozime ti, edhe ka realizu një libër të muzikës e cila quhet Melodi për piano dhe violin. Do me thoni ka bërë kompozimet vetë gjitha,
i ka gjithsej 10 kompozime dhe i ka shtypur në një libër me nota, janë krijimtari i Leonit vetë, shka do me thonë që është përkrah shumë prej shumë profesorve, do me thonë kësoj lamije, edhe është thonë që një talent i tilë edhe një nivej për e tilë në moshka që të rej rolë kush mënët me banë. Do me thonë rrithin tonë nuk ka. E pjesëmarrja në festivale, e koncerte nuk ka munguar, madje edhe janë shpërblyer. Janë mirë shumë, janë shumë të suksesshëm, kanë marrë pjesë në festivalet ndryshme, në koncertet ndryshme, si instrumentist edhe si solist. Kështu që kanë marrë, do me thonë djali ka marrë shumë mirë njohje, çmime të ndryshme, ka marrë në për festivalet ndryshme, kombëtare dhe ndërkombëtare, ka marrë ftesa për shtetet e tjera, me gjithse së një kera ndërgua ende tjera vende, po shpresojmë në ardhmen që ka me shku edhe ma lërgë. Jena të knoqëm shumë se kemi dasht edhe vetë. Në me thonë edhe një andër në shtë ka qenë që s'na ka realizu neve, edhe kur përshojmë të trashëgjimëtarë tonë, jemi shumë shumë të knoqëm edhe të lëptë. E Leoni dhe Mersa po bëjnë atë që duan më së shumti në jetë e po e bëjnë më së miri. Se cili prej tyre ka dikë që e pëlqen shumë e inspirohet në muzikë. Unë e rëmë dosh pianën qysh në moshtë vogël, pianën e rëmë fillu për moshtës 7 vjeqore. Pianën e rëmë pëlqy shumë, sepse melodia pianës është shumë e mirë, muzika klasika më së mirë luhet me piano. Mozartin, Chopinin edhe Beethovenin. Kompozimet e mia nuk më mendo, sepse të gjitha i kam qef edhe të gjitha janë të mira. Unë e shkoj që 2 vjetë, sepse unë pëlqen shumë, ka një melodi të shkëllqyre. Shkëllqen dole. E krejt për fond, Shaqiri ka dhe një mesaj për të gjithë prindrit e rinë e ata që po i presin këtë pritje të ëmbël. Për ata që kanë pritët dhe kanë me u bë prender në të ardhmen, le të kanë kujdes sa më të madh për fëmijët. Mos të kenë dhunë ndaj fëmijëve, se dhunda asnjë të mirë nuk ja sjell, por le të punojnë sa më shumë me ta, le të javgjejnë talentin që është vegjël, ku e kanë edhe le të vazhdojnë se çata që ja vëtan shpirti, çata e përfundojnë me sukses.